ju të dy si ndiheni me njëri tjetrin ndërkohë? Tani që do njeni, jeni hedhur në realitet tani, Aldo, nuk ka më Love Island. Po, Love Island dhe imbaroj, edhe kur ishim dhe brënda të më vërtetën, une e Aisha e kishim mbyllur gjithë situatet dhe pristim vetëm të filloshim jashtë, të jetoshim kapitullin e ri. Po, faktikisht kemi pak ditë që jemi jashtë, po marrin çik veten. Dita dytë në fakt. Dita dytë po. Po marrin çik veten, jemi shumë mirë. Nuk e di, çuditshme se tash jemi në shtëpi vet. Po, kupton? I porrini bashk? Po. Po, po porrini bashk. Shtëpi vet edhe. Është shumë lezeshme, është shumë lezeshme gjë. Po, për herën e parë merrim bashk jashtë në një shtëpi, atë kemi takuar me mami dia për. Si kanë pritur familjarët tuaj? Shumë mirë. Ishte reagimi i tyre i parë pas daljes. Po, shumë mirë. Deri tani veç mami ka taku me Aldan, mami face to face. Edhe në mbrëmjes së dielës në spektakël. Po, ajo është këto në Tiranë. Edhe kemi kalu ko me ato, ka të në shumë bukër, kemi flasë për gjithë experience edhe lidhjen që kemi. Për babi, motrat, vlau, janë shumë krenarë edhe lumëtër për mua, por nuk ka qenë... Edhe përgjithin që ki bërë, pa tjetër? Po, shumë, po, edhe kanë besim me mua, din me zjetë dikush e mirë për mua, edhe janë shumë excited me takuar me Aldën, edhe ai do vi me mu në Amerikë me takuar me familjen së shpejt. Po, po ti me familjen e Everaldos, do takohesh? Po, pa tjetër. Familja ime direkt fillovi, si dhu mirë, për kraje, më zë kajtë okesh. Edhe po ja të rëgoj mesajnë që ti besoj, se na një në kurit gjonë të e, po e, së është ashtu. Bravo, i lumë familjes që e kanë bërë këtë gjë, sepse është këshillë që duhet a kenë të gjithë, si nga vajzat dhe nga djemë, këtë e them me sinceritet plot, sepse është një stimul për të respektuar akome më shumë, dhe aty ku ka respekt dhe dëshuri, shkon gjithë gjë në harmonit, dhe të shkoj gjithë gjë shkëllqyëshëm nëse i keni këto të dyja në mardhënjen tuaj. Po qenë ka shumë e lezeqme që ju bashkë e tokeni, po ju të dy porrini bashkë tani? Apo jenim veç? Bashkë edhe ju? Po. Sa qef. Shumë mirë. Po të shimë në mësuar. Po pra, nuk e di si mund tjetë rini veç ju tani. Nuk mund tjetë nëjë problemi malë, po ja, do jetë tosh, do jetë se të parë. Kujdes. Ja, po shumë ka. Maksimumi javë dë. Po. E besojmë, tani ju jeni mësuar me njëri tjetrin, e vështirë që do jeni më vete, e bendoj se tani do kërkoni dhe të qëndroni më gjatë me njëri tjetrin. Ashi, mundësit i kemi... Sepse hapsira për e ditës më vete është e mundur tani, se cili vazhdon punët e veta dhe mbledhja pastaj në dark. Ne do të bëjmë vetëm një pauzë të vogël publicitare, dhe kur të kthehemi do të ndalemi pak më shumë edhe tek... Finalja tek çifti fitues, tek vendet që çiftet që kemi ne sot në studio Zoom dhe pritshmëritë që ata kishin normalisht dhe si u duket ky vendim i publikut. E diskutojmë pas pak.